Procesim si morë në shumicën e shkollave të bashkisë Kukës ka vazhdu në kushtet normale. Probleme kemi patur kryesisht me zonat e larta, me njësinë vendore, Shishtavec, Zapot dhe Bushtric, ku sidomos ditën e sotme në shumë shkolla nuk ka arrit të realizohet procesim si morë për shkak të mungesave të shumë të nxënësve, pasi ati është një kohë shumë e vështirë, vështirësia është jo vetëm për shkak të trashësisë të borës, por edhe për shkak të një ere shumë fuqishme e cila në jo pak raste ka bllokuar rrugë lidhëse të ndërmjet fshatrave apo edhe brenda fshatit, si dhe rrugë që lidhin njësitë vendore me qytetin e Kukësit. Sot dhe në dy linja ku ne mbulojmë transportin e mësuesve, është bërë pa mundur vajtja mësuesve në destinacion për shkak të pamundësisë për të kaluar mjetet e transportit, siç është ajo e linjës Shishtavecit dhe e linjës Orqostit. Drejtuesit e institucioneve arsimore, në bashkëpunim me mësuesit vendas, kanë marrë masat që në të gjitha institucionet arsimore të priten ata nxënës që mund të drejtohen shkollës dhe të krijohet mundësia për të ngrohtë dhe për të kthyer në shtëpi në kontrollin e mësuesve për të mos pasur probleme me jetën e nxënësve. Gjithsesi ne jemi në kontakt me gjithë drejtuesit e institucioneve arsimore dhe jemi në pritje për situatën vazhdim me shpresën se moti do vinë përmisim.